Puka është një krahin veriore me tradita të shjuara patriotike e liridashse me besë bujari të rall, që bitë saja dhëtar, trima, luftetar, heroj, fisnik dhe të urt, ka ditur t'i vlerësoj duke i përjetësuar në vargje, këngë e rapsodi që nuk vdesin. Njëri syrësh është Mark Ukshindeda nga Berisha. Fis i madh, e dere përmendur për tradita avdetare e liridashtëse që zënë fill me dëshmorin atë dheu trimin e luftetarin e paepur ndoc Mark Deda. I këti trungu dhe këti gjaku, Mark Ukshindeda luftoj me armë në dorë për shlirimin e vendit nga okupatorët e huaj. Por me pas regjimi komunist, tendencën e Markut për demokratizimin e jetës e malësorve e ndëshkoj atë bashk me familin e ti me një persekucion të gjatë vujtjesh, me 35 vite burgje, dëbime e internime që sa që gjallë nuk e përkullin asnjëherë karakterin e ti që ndërstar. Në gjithë këto vujtje meritojnë vlerësim sakrificat e pa numërta të bashkëshortës së Mark Ukshindedës Vitore Zefit, një grua malësore e fisnike, biederës së Mirakajve, e cila gjatë dëbimeve e internimeve rriti e edukoj 6 fëmijët e tyre. Për të vlerësuar dhe evidentuar këtë vlera të Mark Ukshindedës, në mjetisët e Palatit të Kulturës Ndryshyt i Puk u organizua një takim për kujtimor. Qendresa vitale, kontributi i tij njerëzor dhe timbrika e zërit prej rapsodit erdhi në kujtimet dhe kumtesat e drejtuesve të pushtetit vendor, bashkëfshatarëve të Markut, studiosëve, historianëve dhe pjesëtarëve e të afërmve të familjes. Gjithë ju trashëgimtarëve të Mark Ukshindit, urej me të mire në mundshme pjesë tuj, familjarëve tuj, dhe vepra dhe jeta ati nuk u mshilet, por për kundërzi, ajo të tjetë një gojëdhan që do përcilët gojë pas goje e presë pas presi, ku edhe ju, për blerën, për punën, për kontributin që jetë njësët dhe kini dhënë me përpara, jini të vlerësueshëm. Para të dhëtë, para vendinës ti, Berishës dhe para familjes nuk vinte asgjën. Ai hoqi dorë në mënyrë të prerë nga ajo jetë që mund bente larg Shqipërisë dhe i brumosur me ndjenjën e thellë patriotizmi, duke kaluar peripeci e rreziqe të mëdha, u kthye në dhe bashkë me nusën e tij për ta kaluar jetën në Belshinën e tij të dashur. Se është njëri nga përfaqësuesit më unikal në identitetin e malësorit tipik pukjan. Në rrugtimin e tij befasues e me plot rreziqe, ai shënon radhët e para të pukjanëve me etjen, sjelljen dhe rolen e një demokrati të veçantë. Si një udhëtar kërkues në rrugtimin e civilizimit dhe luftar i harmonisë, humanizmit njerëzor, me të drejtat konvencionale të lirisë, të demokracisë vërtet dhe të dashurisë, u bë dhe mbetet gjurmëlendësi Berisha si tashmë i njohur kudo Mark Ukshindeda. Duke ndëruar figurat tilla, i ndëruar kryetar dhe të ndëruar antarë që shqytit bashkjak, e boni pukën më të madhe, sepse jetojmë një moment ku vlerat pak vlerësohen. Duke vlerësuar vlerat të tila, ju keni vlerësuar vetën tuaj, pukën tuaj, qytetarët tuaj. Mark Ukshindi i shmuat vetën, ndërrut pukën e ndërrut vetën, ndërrut emin e këti qyteti, të gjithë pjesë masit e këti aktiviteti. Merita të marë për të një këtim, as bashkëtër të jetim kretë. Marë të këtini, ka përnuës të kofin dhe punën, e ka filluar familë në Berishë, me një prefët. Aja ka mësua, me shkërë e me kënua. Marë të këtini ka drejtua, ku është kënër analfabetizmi në Berishë. E ka dhonë një një madhët se të në arsenit. Mark Ukshindi është një këngëtar i pazbuluar. Të gjithë ta këngëtarët që flojnë dhe kanë dhënë vallë, prej Markut kanë mësuar. Mark Ukshindi është tërm dhe besnik. Për qëndresën e tij dhe kontributin e dhënë në luftën për liri dhe demokratizim të jetës social-ekonomike, Këshilli Bashkiak i ka dhënë Mark Ukshindedës pas vdekjes titullin qytetar nderi i Pukës me këtë motivacion. Për meritat shquara, trimërie në çlirimin e vendit dhe një qëndrestar i flakë në mbrojtjet e të drejtave dhe lirive të njeriut, traditave, pasurisë së familjeve të Berishës dhe kontributor i jetës artistike. Teksa merë këtë titull të lartë nderi djali i madh i Markut Prell Deda, falenderon gjithë organizatorët e këti eventi për nderin që i bëhet babajt të ndjerë dhe familjes e ti. Jam shumë mirë jos, falenderoj nga zemra, Këshillin Bashkiak,
qytetit Puks, kryetarin e bashkisë, nismetarët e kësaj iniciative, zotin Ndres Mustafa, Pashkal Lia, profesor Suleman Sulen, Mirash Lulashin, Gjeznov, të cilët propozuan këshillit bashkiak e bashkisë Puks dhe shpallit timat qytetarë deri pas dekës. Jeta dhe veprimtaria e Marku Kshindetës është një vujtje gjatë, që do të mbetet një histori e rrallë që ndërese sakrifice njerëzore e atë dhe dashurie që meriton të ndërohet e të mos harrohet.